Nëse dikush ka bo një dua, para duas ka thonë, inshallah, bëhet filan puna. Inshallah, e kryj sa ma shpejt fakultetin si vjet. Pas duas, që saj, inshallah, e kryj fakultetin, tash në fund, a du të me thonë veç amin? Amin. Apo me thonë amin, inshallah. A bën mas duas, me thonë fjallën inshallah. Po besoj e kuptut pytjen. Para duas, bën me thonë inshallah, po shpresoj që Zoti të më ndihmoj të kryj fakultetin. Në fund thu amin, ti ose ai tjetri. Nëse thu pas duas, inshallah, i bjen se ti po dyshon. Para duas, fjala inshallah, është si lloj shpresë te Allahu xhaleshanuhu. Pas duas, do të thonë, ulemaja nuk këshillojnë, mas duas ata këshillojnë veç me thonë amin. Një herë, dy, tri, sa është më rëndësi. Ama amin inshallah jo. Allahu ta mundsoft me shku në haxh edhe ta pranoft haxhin, edhe u kthesh shnosh e mirë. Ti dush me thonë amin, amin, Allahu të shpërbleft për këtë dua. Nuk du të me thonë amin, inshallah, inshallah. Sepse kjo dhe me thonë mas duas, fjala inshallah, jep me kuptu si kur dyshim. Prandaj nuk është mirë me thonë këta, nuk është e pëlqyer.